Kryeministri Edi Rama u takua pas ditën e së premtes me banorët e fshatit Floq, banesat e të cilëve u prekën nga tërmeti i 1 qershorit. Teksa inspektoi punimet në shtëpitë që po ndërtohen nga e para, Kryeministri Edi Rama u premtoi banorëve se do të futen në banesat e tyre para se të vijë dimri. Në fakt kemi bërë dy fonde, një fond solidaritetit bashkive të tjera që ishin të socializme dhe edhe një fond nga fondi fushatës i Partisë Socialiste, kemi vënë në dispozicion. Dhe kemi dhe përgjegjësi sociale të gjitha kompanive dhe cilat kompanit po ashtu kanë marrë përgjegjësi sociale për të dhe një ndihmë, kështu që faktikisht është bërë një fond kompleks. Kreu i emergjencave civile, Haki Çako, u shpresë 120 shtëpi janë gati në rekonstruksion. Janë 120 shtëpi me të cilat po investohet për rekonstruksionin e tyre, 40 po ndërtohen nga e para. Ka filluar procedura, 10 janë gati në përfundim, do më thënë, të procesit të ndërtimit, e filluar gjitha procedurat edhe për rekonstruksionin e gjithë të tjerave. Pastaj, gjitha banesat e tjera, janë kategorie 3 e banesave që kanë dëmtimet leta, do t'i nështrojnë procedurave të vendim të këshillit ministrave për kombesimin dhe kanë filluar punimi për riparimin e dëmtimet e leta. Ministra Belinda Balluku u shpreh se brenda 2 javësh do të nis puna edhe për banesat në Qafzez. Brenda 10 ditë që të ardhshëm, do hapim punimet për shtëpitë dëmtuara në Qafzez, cila është rradha për të kaluar në zonën e Ersekës. Banorët prej kohësh kanë kërkuar ndërhyrje të shpejtë për të paraprirë rreshjeve të vjeshtës e të dimrit.